Në fakt, tempulli i saj që në kohët antike ka qenë qyteti Elbasanit, por pas 2 viteve pandemi, dita e verës këtë vit solli atmosferë ndryshe në kryeqytet. E quajtur ndryshe si dita e largimit të dimrit, kjo fest ka krijuar tashmë traditën e saj. Nga zhurmat për protestat e rritjes të çmimeve, Tirana sot gumëzhon nga zhurma e muzikës dhe atmosferës festive në nder të ditës së verës. Bashkia e Tiranës ka organizuar për të gjitha grup moshat një sër aktivitetes. Zuar! Mua më pëlqen shumë nga kjo organizimi, ma kina që kam bërë se janë shumë vjetra. Dhe... Uroj që tjetë një viti i bukur. Kështu si është sot me djallë i lumë të rëqishur, me lule shumë. E u më shumë? Makina të tje. Makina? Bërë foto? Po. Po knaqes? Po. Digu më fëshim, fëshim e gjitha fësirë. Të parët të tregojnë se një natë para ditës së verës, njerëzit mblidheshin më shpejt në shtëpitë e tyre për të festuar së bashku me të afërmit. Të moshuarit, herët në mëngjes, hapnin portën për bujari, merrnin shtamën për ta mbushur me ujë të freskët dhe sillnin në shtëpi një plis bari të gjelbëruar, kurse të rinjt pleronin portokallet dhe ullinjt. Ke ardhur vetëm apo me gjithë familjen? Me gjithë familjen. Po më pas se do ta festojmë. Po tani pijmë ndaj kafe, pastaj shohim me bojën. Askush nuk mund ta kuptoj festën e ditës së verës, një fest tradicionale pagane, e cila kremtohet çdo 14 mars pas shijimin e ballokumes, një gatim i veçantë i Elbasanit. Në Tiranë ballokumet gjenden kudo, në pasticeritë apo dhe në pika të vogla të shitjes. Shumë njerëz i shijuan ato në piknik. Çfarë keni marrë sot me vete? Do na tregoni pak? Vez. Kolec për ditë vere. I keni përgatitur vetë? Në shtëpi, po. Shumë mirë si ditë vere sot. Të gjoja që keni tradit vezën, ballakumet, kolec që i bëjmë në dibranët. Dhe gjoja tjera boca dush. Operore dhe keni... Se kena morë sot akoma me vetë? O, do e vendosni. Pa tjetër që po. Pas këta me vajzën. Me vajzën Serena. Quhet Serena, është 11 muaj. Po knaqet? Po knaqet, po kërcen, po shijon më shumë se unë. Po llokumet së mungojnë asnjëherë. I bëni vet apo? Them të drejtën, jo, këtë rast i bëra vet për arsye se jemi në punë edhe bebi është i vogël, ka kohën e saj që do të marrëm. Janë të blerë këtë rast. Nga koncerti me Juliana Pashën tek makinat retro, panajiri me produkte vendase dhe 10 aktivitetet të tjera sportive, sollën momente gëzimi të gjithë qytetarët.